Thyeshi, a është një llogaritshëm do një dimension që do të ishte avantazhues për këtë që prodhon opozita në çdo seancë parlamentare, ky lloj kaosi që merr emrin e protestës? Shikoj, unë jam për këtë, prandaj po them që të kthehemi në jetë parlamentare normale, që nuk do të thotë marrim me të mirë qeverinë. Por e dilat jetë thuj, shaj, kritikon, denonso, bët që të dush. Për te eksat, për mu duhet huvë dhe caj dhe të re, do të regu dhe i seriositet një, i profil i projekcion qeverisës, se nërëshë nuk afron gjë tjetër. Dhe kjo e gjitha, po ishtoj pjesën tjetër, përsa që e kanë për qef shumë kolegë opozitarë, nuk e pengon farem, as demonstrimin, as protestën, as mos bindjen civile, të gjitha këto që bëhen me zhurmë madhën në Shqipëri, të ecin paralele. Po të dalish nga parlamenti, t'ja dorëzosh pushën, Partisë Socialiste, atje si që kemi bërë gabimisht, 2 vjet para zgjedhjeve 2021, disa herë para çadrës, në vitin 2013, plus që kjo eksperiencë duke qenë e vazhdueshme, e përsëritshme, nuk është se prodhon as nga ana e motive në gjë të re për shqiptarët. Prandaj unë do t'i ftoja të gjithë këto që bën zhurmë që e duan parlamentin e vet, s'ka nesër mes më të mbledh. S'ka s'u mbledh kanë dot nesër mes, ditë në hën, komisioni largohen dënimet, krijohet një atmosferë tjetër, këto zotrit hyn parlament. Amnistohen të përjashtuar i thoni ju edhe i hapet rrugë dialogimit dhe kthimit në institucione. Edhe është normale fare kjo punë. Pastaj nëse midis tyre që edhe shtyhen të që s'kan qef me gjithmonë për të hyrë në parlament dhe të rrinë ato për jashtë. Të rrinë jashtë. Po, po, kështu është, është zëm fushër. Tu s'diskuton më njëri, ai i kalon ligjet si të ketë qef vetë.